Faleminderit, zoti Staka! Dikush tjetër nga anëtarët? Atëherë, zonja Mandro, fjala për ju. Shumë faleminderit, zoti Xholi. Vura re elokuencën tuaj, kompetencën tuaj, qetësinë me të cilët juve e menaxhoni këtë intervistë dhe dua që të keni gjithë mirëkuptimin tim, po besoj dhe të këshillit, që për këshillin sot është një ditë shumë e rëndësishme në fakt. Por nga ana tjetër më vjen mirë që ne ndodhemi përpara katër kandidatëve që, sikurse ju e thashë, ndajnë vlera të njëjta, të përafërta me njëri tjetrin, kanë të njëjtin qëllim, kanë të njëjtin mision dhe synimi i tyre është forcimi i shtetit ligjor, shteti i së drejtës, lufta kundër gjithë veprimtarive negative që shoqërojnë një shtet dhe një shoqëri të caktuar në format e veta më të ashpra dhe më të egra. Unë ndjeva shumë mirë që juve thatë që cilido që të jetë, ne jemi një familje edhe do punojmë bashkë me njëri tjetrin me të njëjtat synime. Mirë po unë e dua pak ndihmën tuaj për të qenë vetë më e qartë. Në qoftë se do t'ju pyesja, cila është pika juaj më e fortë, po shumë shkurt përgjigjet, në raport me kolegët e tjerë dhe cila mund të konsiderohet si pika juaj më delikate në raport me këta katër kolegët e tjerë? Kjo është pyetja e parë. Mund t'i bëj të gjitha pyetjet edhe pastaj juve të merrni kohën, apo e doni që? Po, një nga një. Faleminderit për pyetjen, e nderuar zonja Mandro. Pika ime e fortë, sikundër e thashë në fillim të fjalës, ka të bëjë se kriteret që ky këshill i nderuar ka përcaktuar në rregulloren për ngritjen në detyrë të prokurorëve të Prokurorisë Posaçme, thotë që të kesh aftësi drejtuese dhe menaxhuese. Kam afër 28 vite eksperiencë në funksion, kam 16 vite eksperiencë drejtuese në zyra të ndryshme, në nivele të ndryshme që mbulonin rajonet kryesore të vendit. Dhe këtë e shikoj si avantazhi. Pjesën e akademike dhe të mësimdhënies e kam antistres. Ajo më ka dhënë këtë, mbase këtë elokuencë. Kurse disavantazhi në krahasim me tjerët, unë mësoj çdo ditë. Nuk jam i gjithë dituri. Nuk e kam eksperiencën e duhur në hetimin e veprave penale që kanë të bëjnë me kriptovalutat, në teknologjinë e informacionit, sepse çdo prokuror, çdo magjistrat merr dhe ekspert, pra, por unë detyrohem që përshtatem të mësoj, por e kam pamundur që unë të jam ekspert i fushës së kriptovalutave. Pra, kjo është pika e dobët. Dhe një pikë tjetër që e kam të dobët është mundohem që t'i marr gjërat më seriozisht se ç'duhet. Edhe gjërave administrative, por edhe çështjet penale ngarkohem vetë më tepër se ç'duhet dhe i hyn hak dhe familjes dhe për ne nuk ka ditë pushimi. 24 orë, ua thash dhe pa nuk na dalin, pra që të përballojmë atë lloj ngarkese. Dhe do duhet që të vijoj që të delegoj kompetencat, të shpërndaj ato kompetenca, gjithsecili të ndihet i vlerësuar për të bëjë punën për cilën edhe ai paguhet. Kjo është pika ime e dobët që mendoj që do e rekuperoj nëse do marr pëlqimin tuaj. Faleminderit shumë për përgjigje, në fakt janë të gjitha pika të forta. Në qoftë juve do të bënit një krahasim shumë të shkurtër midis përvojës së dy drejtuesve të mëparshëm. Cili prej tyre ju ka impresionuar më shumë dhe prej të cilit keni marrë apo dëshironi që në përvojën e të cilit të mbështeteni? Unë e vlerësoj punën e të dy drejtuesve pararendës, dhe zotit Kraja dhe zotit Dumani. Secili prej tyre ka aftësi të veçanta që si ka tjetri. Zoti Kraja ka pasur eksperiencën më të gjatë në funksion, por u gjend në një periudhë të krijimit të institucionit dhe kishte vështirësi deri në plotësimin e stafit, ndërsa zoti Dumani vijoi një periudhë tjetër që kishte stafin e plotësuar, stafi i konsoliduar. Ndihmat përkatëse, bashkëpunimi me partnerët ndërkombëtarë që ka qenë kohë reale dhe secili prej tyre unë patjetër që do kërkoj që të marr nga të dy këto drejtues, pra ato cilësi të mira të cilat i kam pasur dhe dua që t'i përçoj dhe më tutje. Faleminderit. Në qoftë se unë do të votoja sot për ju dhe nesër do të vija në zyrën tuaj për një çështjen time personale, si do të kujdeseni ju për të mos cënuar pavarësinë dhe presionin? Po unë mund të kem një pozitë më të lartë se kjo e sotmja. Unë e vlerësoj pozitën që keni, por para ligjit e Kushtetutës s'keni asnjë lloj pozicioni dhe do respektoni si gjithë të tjerët. Do respektoj si femër, do ju sajdis me ndonjë kafe me ndonjë gjë, po zgjidhja do jetë ligjore. Domethënë fare, fare. S'ka sepse shumicëve u pëlqen kafeja në SPAK dhe me vërtetë e bëjmë të mirë kafenë në SPAK, por patjetër me këto do ju respektojmë. Po, unë në fakt nuk e pi kafen fare. Aq më mirë.